Shkolla fillore Visar Dodani në Varosh, fal për krajes nga organizata amerikane Kids for Kosovo, tani ka hapur edhe një bibliotekë në të cilën mund të shërbejnë me libra nxënësit e kësaj shkolle. Koordinatorja e projektit Alma Topalli tha se ky është projekti i pestë me radhë kësaj organizate në Kosovë dhe se ky trend do të vazhdojë edhe më tutje. Atëherë ky është projekti i pestë i organizatës Kids for Kosovo. Edhe këtë vit, sikurse të gjitha vitet e tjera, ne kemi tentuar me misionin ton kryesor për me përmirësuar kushtet në përshkolla të cilat ne i konsiderojmë që ka nevojë. Këtë vit kemi vendosur me ndihmën e shkollës Visar Dodani në fshatin e Varosh. Planet fillimisht kanë qenë për projekte të tjera, duke përfshirë këto tualete dhe hapësira të tjera të shkollës. Mirë, por në bashkëpunim me drejtorin e shkollës dhe stafin, ne kemi vendosur që për shkak disa projekteve të cilat tani më ekzistojnë për këtë shkollë, të ndihmojmë këtë shkollë me një bibliotekë të re. Këtë bibliotekë ne kemi arritur që ta ndërtojmë brand activity me donacione të cilat i kemi marrë online, si dhe njerëz të tjerë të cilët na kanë kontaktuar personalisht dhe kanë pasur dëshirë të jenë pjesë e këtij projekti. Përmes kësaj donacione ne kemi arritur që këtë klasë ta mobilojmë me mobilje të reja, si dhe për fëmijët nga klasa e parë deri në klasën e 9, ne kemi arritur të sjellim mbi 100 tituj dhe këto tituj me mbi 1000 kopje. Me këto tituj ne kemi pasur dëshirë të pasurojmë këtë shkollë, këtë bibliotekë, duke sill këtë klasë në një vend më atraktiv për fëmijët e kësaj shkolle dhe duke dashur të simulojmë leximin sa më shumë ditëve të sotme, duke ditur që teknologjia dhe gjërat e tjera kanë marrë vëmendje të fëmijëve për kohën më të madhe të tyre, ne dëshirojmë të simulojmë leximin e librave të cilat ata do të kenë kënaqësinë të kenë edhe në shkollat e tyre. Organizata amerikane Kids for Kosovo, që nga viti 2017 deri më sot, ka rinovuar gjithsej 3 shkolla në disa fshatra të Kosovës.